have some things to say. It's not the time for darling. Ata flasin me duart e tyre. Çka është thelbësore, nuk është e kapshme për veshin. Vetëm me zemër mund të dëgjojmë plotësisht. Sepse gjërat më të rëndësishme në botë nuk janë tingujt. Jeta, dashuria, talenti, krijimtaria janë energji dhe vibrim. Një vibrim që mbriti deri te ne e na frymëzoi për një projekt të veçantë, veshur me pafajësi. Stilistja Mirela Nurce i ktheu vizatimet e nxënësve që nuk dëgjojnë në një koleksion special me veshje aksesor si pjesë e një projekti iniciuar nga revista Living, kryeredaktori i saj Gentian Minga dhe UNDP Albania. Qëllimi i këtij projekti ishte të dëshmonte të gjithëve se fëmijët me aftësi të kufizuara kanë talente të pakufizuara, gjë për të cilën shumica prej nesh nuk është i ndërgjegjshëm. Puna si gazetar më ka lidhur me Norën edhe Entelën, vajzat e UNDP-s në Shqipëri, të cilat vazhdimisht na flisnin për vizatimet e mrekullueshme të disa fëmijëve që arsimoheshin në Institutin e Nxënësve që nuk dëgjojnë. Ne jemi shumë pak për ta ditur dhe duhet ta dinë më shumë njerëz. Por sigurisht që kjo kërkonte të vinte përmes një forme e cila tërheq shumë vëmendjen, dhe forma që unë ndova ishte përmes një koleksioni veshjesh. U bën bashk gjithë lobimi, siç tham, i UNDP-s, u bë bashk talenti pa diskutuar dhe kreativiteti, krijimtaria e Mirela Nurces, dhe në bashkëpunim me Living dhe kompaninë Tring, neve krijuam gjithë të projekt që quhet Veshur me Pafajësi. Fëmijët që nuk flasin dhe nuk dëgjojnë kanë qenë për një kohë të gjatë të izoluar, çka ka thelluar stigmën dhe paragjykimet ndaj tyre. Por kohëve të fundit, ky komunitet është më i hapur me shoqërinë, median e institucionet ndërkombëtare. Në këtë mënyrë, talenti nxënësve të Institutit për të vizatuar dhe pikturuar i kaloi muret e shkollës dhe shkoi në veshin e duhur. Persons, especially the deaf community and the person among persons with disability, have unique intellectual capacities. This institute is a place that is very familiar to me. Askush nuk e ka idenë se çfarë pret kur shkon për të takuar nxënësit që nuk dëgjojnë për herë të parë. Por të gjithë, sapo bie në kontakt me ta, përjetojnë një emocion të rrallë. Përveç dashurisë që çdo fëmijë ngjall tek një i rritur, është tarti këtyre personave që prek më tepër. Punimet, në dukje të thjeshta, të bindin me thellësinë e mendimit e të bëjnë të reflektosh. Në kontaktin e parë që unë kam pasur me këto vizatime, kam pas një shok, megjithëse me ekipin që isha nuk e dash veten, po ju them sinqerisht kam ndonjë 3 ditë pa gjumë. Instituti dhe mësuesit e artit figurativ u kanë dhënë fëmijëve mundësinë që jo vetëm të bëjnë diçka që u pëlqen dhe i mbush shpirtërisht, por dhe u jep një dorë që të flasin përmes krijimeve të tyre. Nëse do të vëzhgohet në çdo cep të shkollës, ana figurative e institucionit është dora e këtyre fëmijëve. Ato kanë dhunti, ata punojnë lirshëm, ata punojnë me pasion, ata e shprehin botën e brendshme të tyre nëpërmjet pikturës. Në institut ka dhe talente që bëjnë piktura live brenda 45 minutave. Është arritje shumë e madhe. Nëse ne zgjedhim të shohim aftësitë, pikat e forta të këtyre fëmijëve dhe të investojmë që ata të zhvillohen më tej, e ardhmja do të jetë më e mirë dhe më e lehtë për fëmijët që nuk dëgjojnë. Koha ka treguar se të gjitha ata persona me aftësi të kufizuara që kanë patur një talent, nëse i kanë mbështetur, ja kanë dalë të shkëlqejnë në fusha të ndryshme. Një histori suksesi është ajo e Lidia Capës,
mësuese vizatimi në institut, që pa mundësia për të folur dhe dëgjuar, nuk e ka penguar që të realizoj ëndrën e saj për të bërë mësuese. Duke qënë person që nuk dëgjon, për mua ka qënë shumë letë për të punuar këtu mësuese, për të edukuar fëmijët që nuk dëgjon, dhe unë jam shumë e lumtur për këtë pjesë. Dëshira për të pikturuar më ka nisur duke parë babain tim, i cili pikturonte, por dhe xhaxhaim në të njëjtën kohë. Dhe mendoj që kjo është, unë e kam trashëguar nga familja ime. Dhe brenda meje lindi dëshira që unë të vazhdoja të pikturoja dhe të bëhesha sot një mësuese për pikturë. Absolutisht që e ka ndryshuar dhe përmirësuar komplet jetën time, sepse unë tash ndihem pas një barierë, ndihem e përfshirë kudo, në hapjen e ekspozitave të ndryshme, ku jam gjithmonë jam mirëpritur nga institucionet ku unë kam zhvilluar ekspozita të ndryshme, jam mirëpritur. Çdo mundësi dhe shpresë për persona që nuk dëgjojnë nis nga këtu, te Institutin Nxënësve që nuk dëgjojnë, themeluar në vitin 1963 dhe i vetmi i këtij lloji në vend. Aktualisht, aty arsimohen e asistohen rreth 120 nxënës, nga një staf prej 72 vetësh. Në shkollë ofrohen kushte të mira për shkollim, akomodim dhe jetën artistike e sociale. Nxënësit ndjekin mësimet e përgjithshme, si në çdo shkollë tjetër nëntëvjeçare, por në dy gjuhë, edhe në atë të shenjave. Klasa brenda ka diversitet fëmish, se i cili është i veçantë në kapacitetin e vetë, në aftësitë e veta. Stafi mësimor, stafi pedagogik, ndërton një plan individual, nxjerrim nevojat e tyre, ku është pika e fortë e tyre, dhe ne i mshojmë asaj pike të fortë. Absolutisht, gjithmonë nisemi nga pika e fortë e fëmisë. Përshëndetje, quhem Olsi, jam në klasën e 8. Dua të bëhem këpucar. Unë jam Giovanna, jam studente e klasës 9. Kur të mbaroj shkollën, dua të punoj rroba qepse. Unë quhem Indriti, jam në klasën e 9 në Institutin e Nxënësve që nuk dëgjojnë. Kur të mbaroj shkollën, dua të bëhem arangoz. Unë jam Edona, nxënëse e klasës 9. Kur të mbaroj shkollën, dua të punoj si rroba qepse. Unë quhem Marion dhe jam në klasën e 8 në Institutin e Nxënësve që nuk dëgjojnë. Më pëlqen të bëhem këpucar. Përshëndetje. Unë jam Pëllumbi, nxënës në klasën e 9. Dua të shkoj në universitet për pikturë dhe më vonë të punoj si piktor. Është rastësi e bukur që data 3 dhjetor, dita ndërkombëtare e personave me aftësi të kufizuara, përkon me zyrtarizimin e gjuhës së shenjave, që u arrit fal punës dhe këmbgulljes së ANAD, shoqata e personave që nuk dëgjojnë në Shqipëri. Në dhjetor të vitit kaluar kemi bërë zyrtarizimin e gjuhës së shenjave shqipe, që do të thotë që kjo gjuhë është zyrtare dhe njihet për këtë komunitet të caktuar dhe kjo nis ato bazën për ndryshimin e së ardhmes. Mund të kjo do ndryshojë institutin e nxënësve që nuk dëgjojnë, do rrisi cilësinë e mësimdhënies atje, do rriten trajnimet për prindrit, sepse për prindrit është shumë e vështirë. Me fëmijë që nuk dëgjojnë, prindrit janë shumë të largët. Domthonë janë nuk kanë atë komunikim siç kanë me fëmijët e tjerë. Një nga sfidat më të mëdha është që personat më pranë fëmijëve që nuk dëgjojnë të mësojnë dhe të familiarizohen me gjuhën e shenjave. Ky komunikim i varfër dhe i largët me personat më të afërt është një ndër sfidat e komunitetit të personave që nuk dëgjojnë. Ndoshta me edukimin e mirë të fëmijëve që nuk dëgjojnë dhe duke parë që fëmijët te ky institut zhvillohen, mund të marrin një profesion të ndryshëm, ndoshta edhe prindërit do ndërgjegjësohen, që thonë që po prit, se dhe fëmia ime mundet. Se kur ka një edukim më të mirë, sigurisht që ai mund të punësohet edhe mund të heci më përpara më lehtë. Pra, ndërgjegjësimi, fushata ndërgjegjësimi mungojnë. The rights of persons with disability is a key priority for the United Nations across the globe, also in Albania. Albania is a recent ratifier of the International Convention on the Rights of Persons with Disability, and unfortunately in our country we have 6% of persons living with disability. In this connection,
persons with disability, especially those who have hearing and speech disabilities like here, are not able to attend school or special institutes that will allow them to participate in the labor market. So this is why we're working with the Institute of the Deaf to make sure that Albania meets its international obligations, that the rights of persons with disability are not only respected, but they're promoted. Në shkallë vendi, ka vetëm 6 interpret të licencuar, ndërkohë që në botë, çdo person që nuk dëgjon ka një interpret personal, fal të cilit përfundon me sukses edhe studimet e larta. Ne mbarojmë institutin e nxënësve që nuk dëgjojnë, që është ka qenë 8 vjeçare, tani është 9 vjeçare dhe edukimi për ne mbaron. Një interesim shumë i madh nga i gjithë komuniteti ka qenë që të hapet shkolla e mesme, e përgjithshme apo profesionale. Unë personalisht kam mbaruar universitetin për punë sociale. Por unë kam pasur fatin që të kisha një interpret të gjuhës së shenjave gjatë gjithë viteve që unë kam vazhduar studimet, po të tjerët që nuk kanë mundësi. Pra, shumë e vështirë. Sot në botë, persona që nuk dëgjojnë, bëjnë një jetë gati normale. Ata kanë punë të mirë, i japin edhe makinës madje. Një realitet nga i cili komuniteti shqiptar i personave që nuk dëgjojnë është ende largë. Dhe të gjithë aktorët e shoqërisë civile në vend po punojnë të mos kenë më pabarazi sociale, pasi diçka e tillë nuk do të thotë vetëm prapambetje për një komunitet të caktuar me nevoja specifike, por ky është një handikap për të gjithë shoqërinë. Dhe nëse nuk integrohen gjithë antarët në komunitet, atëherë është vetë shoqëria që ka aftësi të kufizuara. The deaf children attending this school, one wants to be a painter. Others are able to really go on to higher education. All they need is really the additional support to make sure that they can go into achieve those things that their intellectual capacity allows them to achieve. They don't need assistance. They don't need to be they don't need handouts. They just need to have the proper services for them to go on to achieve. I'm really encouraged, for instance, by the work that the Ministry of Labor, the Ministry of Social Affairs is doing to increase the number of persons with disability participating in employment programs. I'm personally convinced that each human being has abilities and has potential. That doesn't matter at what level. So I usually ask, where is my disability, where is my deficiency? I think maybe maybe I can't listen to somebody, maybe I don't have the patience sometimes. So I think each person, each personality has a certain disability. Projekti Veshur me pafajsi, padyshim është një projekt që gjetë mbështetjen e ministrisë, mbështetjen e shoqërisë civile, mbështetjen e gjithë qytetarëve shqiptar, sepse është një projekt i cili shkon atyre njerëzve që kanë nevojë për shoqërinë. Atyre njerëzve që dëshmojnë nëpërmjet këtij projekti, se edhe në njerëzit me aftësi të kufizuar mund të gjesh plot talente. Ata nuk janë ndryshe nga ata, janë si gjithë qytetarët e tjerë, dhe me talentin e tyre dëshmojnë në këtë projekt se janë njerëz denjë të një shoqërie të denjë. Që këta fëmijë vlejnë, jo thjesht vetëm për një bamirësi, po këta fëmijë mund të bëhen të aftë që punët e tyre mund të preken nga çdo njeri. A balanced society where you have a dialogue between the different groups of society that gives you strength, a stability and a sound perspective in development. 30 vjetor, eventi. Gjithçka e veshur me bardhësi, pafajsi. Shumë personalitete nga fusha të ndryshme u bashkuan me këtë nismë dhe dhanë kontributin e imazhit të tyre. Përzgjedhja e emrave që sfiluan me fëmijët nuk ishte as pak rastësi. Edhe pse eventi ishte organizuar nga revista Living e Media Tring, në pasarel dolën personazhe si Daniela Kostandini, folse lajmesh në TV Klan, Stella Kotri, moderatore në Ora News, Alba Maltezi nga televizioni Anjë Report, Androniki Kolka nga News 24, Ariola Shehu nga Med TV, apo Blendi Salaj dhe Jerida Sakaj nga televizioni Club FM. Personazhet vinin nga të gjitha fushat, si psikologet Jorida Rustemi e Aleksandra Puci, regjizorja Iris Elezi, sportistja Klodiana Shala, apo gazetaret Fatma Haxhialiu e Aulona Musta.
prezantuesja e njohur, Huejda El Sayed, e di se çfarë janë paragjykimet. Madje në të shkuarën ka shkruar një libër me titull Gjyra e lëkurësime. Një personazh po aq domethënës ishte Emma Pepkola Zaimi, themeluese e shoqatës së fëmijëve me sindromën Down, e cila dëshmoi se kur vjen puna te kauzat, nuk kanë dasi. Ndërkohë, stilistet Rezarta Skifteri nga Tirana dhe Afërdita Paqarada nga Prishtina sfiluan me veshje të koleges së tyre, duke treguar se në raste solidariteti nuk ka konkurrencë. Në sfilat mori pjesë Ajola Zoza, bashkëshortja e kryetarit të bashkisë të Tiranës, Erion Veliaj. Ajo dha imazhin e saj për të mbështetur kauzën. Është hera e parë që bëhet një aktivitet i këtij lloji. Unë uroj që të jemi sa më shumë në vijimsi dhe uroj që çdo qytetar të blejë diçka të vogël, qoftë një bizhu që kushton pak apo një çadër apo një vizatim të fëmijëve për te veshjeve, në mënyrë që të gjithë bashkë ndihmojmë këta fëmijë. Coffee is gone cold, it's like time froze. Ndërkohë që në fillimet e nismës u bashkua me organizatoret supermodelja Emina Çunmulaj, imazh dhe ambasadore e veshur me pafajsi. Ajo vizitoi nga afër Institutin e Nxënësve që nuk dëgjojnë në muajin tetor. Wow, që këtë ljullë, kesh për mu? Ha? Bravo, falemderit! Thank you, falemderit! UNDP Albania po ndërton ateljere brenda shkollës për obaqepset e talentuara që dash zoti një ditë ato t'i dizenjojnë e t'i qepin vet veshjet e vizatimet e fëmijëve që nuk dëgjojnë. Ndërkohë u argëtuan duke veshur krijimet e vizatimet e tyre dhe shokëve të klasës në një shërbim fotografik sikur më parë. Projekti e sfilata, që bëhej për herë të parë në gjithë botën, pati mbulim mediatik dhe marketing ku kompani të ndryshme dhanë kontributin vullnetarisht. Kudo u mor vesh për talentin e fëmijëve që nuk flasin e nuk dëgjojnë, për koleksionin e rrallë të Mirela Nurces, bazuar në vizatimet të tyre. Duhet të synojmë që të ndihmojmë njerëzit që të ndihmojnë veten e tyre. Ne si institucion, komuniteti i prindërve, po dhe vetë fëmijët e kanë nevojë të domosdoshme kozgjatjen e nivelit të edukimit, drejt dhe drejtimi i tyre drejt profesioneve. Këtë vit patjetër plumbi e meriton, duhet të shkojnë në liceun artistik. Më pëlqen shumë që të realizoje një vizatim sot për t'ja u dhënë ju. Të gjithë personat me aftësi të kufizuar duhet të punojnë fort me ta, të gjejnë pikat e forta, të trajnohen, të shkollohen. Do vazhdoj projekti? Sigurisht që do vazhdoj. Çfarë forme?
Unë i dash një ide e ministrit në sken, që do doja që të bëja një shop me emrin Veshur me pafajsi, me krimet e tyre dhe unë të ndikja vazhdimisht. Më përpara kisha shumë dëshirë të bëhesha parukjere. Tani kam ndryshuar, dua të bëhem rroba qepse, stiliste. Energjia e nxënësve që nuk dëgjojnë, vibrimi tyre mbriti deri tek ne. Na preku dhe ngacmoi, e përmes nesh, kjo energji u shpërnda në të gjithë botën. Jeta, dashuria, talenti e bukura janë energji e vibrim. E me që gjërat më të rëndësishme në botë nuk janë tingujt, ajo çka është thelbësore nuk është e kapshme për veshin. Ata flasin, madje thërrasin, me duart dhe artin e tyre.